O, nuk e din qa, është asë kjo. A, joni me s'ka. A, në korrekt nuk jena këto. Kuje, kuje, kuje. A, që ma uzojnë kuje nga dhe shkua Pa. Hajt, s'po di. Shmi avo? Keme më ungjit në Mont Blanc, ke smet. Ku? Ma, o, nuk e din qa, është asë kjo. A, joni me s'ka. A, nuk din sana. A, jeni të fuertin za veta, se s'u... Po, di qysh me t'kallëzu ku kena më ungjit edhe mos me dit, nuk vjen mirë tani. Abden jo, dush me dit, bile ba nuk ishe po të den, zuj, ua, abden ba në kështu, ua, sa mirë, bravo, jo. Thuje te ku ki mund gjitë prenen, montaj, ditaj, të nenit, që të... Ku do të ngjiteni, Lauretë? Bashk me Drenicën. Drenicën. Drenica ime. Falendit, po. Kemi me shku Mont Blanc. Që gjendët në Francë. Abden, Mont Blanc, po, abden bre. Ke francez, je se kupua, ja, shesve, po, po. A, ta shmerë në qopë. E, për pak, a dhe që për pak kanë mujtë zvicranë mja vjedha të pjesë. Yes. Për pak e eshë. Se keni këtë informacionat? Ja, ja. Po që aty ku në gjitën. Kur keni me shku, pse, sa veta jeni, e ra mja u lypë halallin për që të ashtit? Kena me shku me datë 23 korek. Korek? Po, korek. Ekspedita zgjatë 8 det. Halo, ku, ku, unë e prendë dhe s'kom pas mi u kalëzu që kom e shko që atë. I kalëzu e s'da. Ajo është një nëzitje shumë e letë, më nëmë. është një nëzitje shumë e letë, nuk ka për zikë shmëri. Jo, jo, Lauret, a i tregoj prendë vetë vetë që të që kam e shku me të një. Kom pas... Në të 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 familjarëve të mi se seriosisht që të sonë shumë edhe për një jetë që thjeshtë që bojna. Do me thamë në presin kur pi ju kalzojna që jena këthy në banis. Shtu që kom pas mi u thonë keme shku në Francë me një grupë shoqnis, po jo që kena mund gjitë që atje ku kena mund gjitë, po e kuptu të. Qa ta se ke pas njët një... E letë është. Jo, më kone letë se këshim diskutu, krejt e këshim bëdhë se shkon punë diskutu. More tja jemi neve, ama pra. Ja, ja, ama neve, ama rusë në ne. Shkoj në këtë rasë, jem të i tregu që ku e këtë të shku, që i ka jote. Ma, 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 me helikoptera du të me përcjel. Nuk është kolaj. Ku qatë ka bërë? Drenica i me ha. Shumë keq kom sharua. Nuk është. E, ti vetë se pëjshë hëgjëm, unë e falë me Drenica ti, hëgjëm. Unë me Drenica, Lauret, e, thash, radhën e kom, une, drejt për drejt, me ty. Që Lauret? A, kom, du nga më qënë koma, a, ke? Së gjopë të tonë. A, po, së arruat, mua... Që shtojnë? Më falë, më së pju pengoj? Urdhëra. A, ju më t'ju pengu? Ju, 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 rrëse folim qëtë. Ti bëk shes dupë të zdapë të kështë. Ti knoza, mërë knoze. Dreni sa be pare se më fillim kur e artë. Jo, jo, nanin. Nanin të. Edhe më smenë, i kalzajone tani. Po, e më shpionë anë për bjene. Ashtë qore, po. Ashtë qore, po dhe po. Kështu, këtu e kje një letër. Po. Do më dhënë se kje për momentin e kamon, pas pa e dhe ta kjeshti. Po. Janë ca fjallë. Ca fjallë. Pra. E pëse s'po folë mirë ca fjallë?